Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Zbulohet partneri i Lores, nuk do ta besoni cili është. Pas javësh spekulimesh dhe aludimesh në rrjetet sociale, më në fund është zbuluar identiteti i partnerit të Lores. Një lajm që ka shkaktuar surprizë të madhe te fansat dhe ndjekësit e saj. Historia e dashurisë që deri tani ishte mbajtur larg syrit të publikut, doli në dritë në një mënyrë krejt të papritur, duke ndezur menjëherë interesin e mediave rozë. Sipas burimeve pranë çiftit, mashkulli që i ka rrëmbyer zemrën Lores nuk është një emër i zakonshëm. Përkundrazi, bëhet fjala për një personazh të njohur, por që pakkush do ta lidhte me të. Pikërisht kjo ka bërë që lajmi të shpërndahet me shpejtësi duke u kthyer në një nga temat më të komentuara të momentit. Ata janë parë së bashku para hyrjes së Lores në shtëpinë e famshme në disa dalje larg zhurmës së kamerave dhe publikut.